Apo më mirë të themi, do të klasim për osteoporozën, duke ditë që nesër dhe shënohet dita botërore kundër osteoporozës, mirë po ja që ne sot i kemi parapri, dhe duke ditë që ka shumë rol që të marim informacione rreth problemeve të cilat mund të sjellin deri tek osteoporoza. Kështu që doktoresha Blerta Regjepi, e cila është reumatologe, do të na flasë sot më detajisht për sëmundjen dhe për parandalimin e saj. Por po du me përmanë që është në fillim të emisionit, që ju cilët keni me ba pytje, numri fix apo numrat fix 038 600 408 dhe 409 janë të hapur për ju gjatë tërkohës. Doktoresh, mirë se erdhe në emision. Mirë se ju gjitha, sërish për që të flasim për një temë që është shumë në rëndësi dhe me një problematikë shumë botnore, faktikisht kohëve të fundit, për osteoporozën. Po, osteoporoza zakonisht është mundje cila paraqitet në moshat pak më vonë nga 30 dhe vazhdon tutje për të dhënë dëmtimet e saj. Mirë po, jo gjithdo herë është mosha përcaktuese e kësaj sëmundje. Çfarë është në të vërtet osteoporoza dhe pse vjen deri tek kjo sëmundje? Osteoporoza është një sëmundje metabolike e kockave, e cila prej kockat. Më tepër i prek gjinin femrore, se sa gjinin mashkullore. Katër herë më shumë duket. Katër herë e vërtet, këto janë disa statistika që janë në Amerikë. Një në dy femna është me osteoporozë, mbi moshën 50 vjeçare, dhe një në katër meshkuj me osteoporozë në mbi moshën 50 vjeçare. Ndërsa, botërisht mendohet që është 1/3 dhe 1/5 raporti meshkuj dhe femra. Është një sëmundje që prek më tepër femrat, duke pas parasysh pas moshës së menopauzës dhe meshkujt mendohet mbi moshën 60-65 vjeçare. E vërtet e ceket edhe moshën 30 vjeçare. Mendohet edhe është faktikisht që kockat mund të zëvendësohen deri në moshën 25-30 vjeçare. Pastaj fillon jo zëvendësimi i tyre dhe në mënyrë graduale fillon edhe humbja e densisë kockore, po në mënyrë shumë të ngadalt. Dhe mendohet që po gjithsesi, dhe mendohet që mbi moshën 45-50 vjeçare, atëherë edhe veç fillon domethënë densia kockore të dobësohet. Çka duhet bërë atëherë? Çfarë është obligativ e jona, sidomos e femrave, duke ditë pra që sëmundja prek më tepër femrat, sepse përmendet që është në gjenetikën e kockave. Mirë po, çka varet nga dora jonë që të bëjmë në mosha më të hershme që të mos i vuajmë pasojat më vonë? Gjithsesi, faktori njerëzor në këtë rast, domethënë ne jemi vetë përgjegjës për shumë gjëra që kemi mund t'i paraprim dhe mund t'i parandalojmë disa gjëra. Edukimi shëndetësor është shumë e rëndësishme, duke pas parasysh që femrat janë më të kujdesshëm, mund të them, se sa meshkuj në përgjithësi, po flasë për sëmundje, gjë që në kohët të fundit kemi një kujdes më të madhë në krasim me përpara. Do më thonë, tash një femër e moshës ndoshta mbi 40 vjeçare interesohet edhe për shëndetin e saj. Interesohet se çka duhet të marr suplemente apo çka duhet të marr vitamina të ndryshme për që ti parandalojmë disa problematika që mund të shfaqen më vonë. Kështu që edukimi shëndetësor, duke filluar nga mjeku familjar, udhëzimet e duhura, këshillat e duhura, duhet të jetë me kohë. Çka mundemi ne? Ne mendojmë përpara mund të themi që pse tash faktikisht është vetëdijsi më i madh i popullatës për sëmundje, por pse më përpara ka pas më pak fraktura? Kjo është edhe një pyetje domethënë që vjen kontradikt me atë që po themi, por përpara janë ushqyer më shëndetshëm. Nëna tona, gjyshet tona, flasim më tepër për zgjidhjen femrore pas që është sëmundje që prek më tepër femrat, po gjithashtu edhe meshkujt, janë ushqyer me produkte ushqimore shumë më kualitative dhe më të shëndetshme. Në këtë rast, produktet e qumshtit kanë qenë dhe janë në tryezën e secilës familje në të kaluarën. Tash, mendoj që pak edhe ushqimet më jo në këtë rast të shëndetshme, janë edhe faktorë të më dhënë që ndikojnë më tepër për keqëshushmëri të kë moshat më të reja. Kështu që për atë arsye edhe për para, të më dhënë ushqyshmëria ka ndiku shumë pozitivisht dhe kockat kanë qenë më të forta dhe ka pas më pak fraktura. Tash ushqimi është një prej faktorëve kryesorë që ndikon në kockat të shëndetshme dhe për atë arsye edhe kemi faktikisht edhe shumë probleme dhe mungesë të vitaminave, në këtë rast disa vitaminave që janë që duhet të jenë në normë në organizmin tonë, siç është kalciumi, vitamina D dhe shumë vitamina tjera. A do të thotë kjo që duhet marrë këto vitamina si suplemente në qofë se veç nuk kemi mundësi t'i marrim me ushqim? A duhet bërë analiza më shpesh për të parë pra se ku qëndrojmë me këto vitamina?
dinamizmi i jetës, unë mendoj që të secili person e ka bërë që të pa mundur të i kushtojmë rëndësi edhe kujdesit ndaj vetës, në këtë rast edhe ekspozimit në diell, ku mund të marrim edhe vitaminën D përmes diellit. Por, sa është e mjaftueshme ajo vitamin D përmes diellit? Mendohet që 15 deri në 30 minuta rekomandohet të dalim në diell gjatë ditës, të ekspozojmë fytyrën, duart, domethënë disa pjesë të trupit që të marrim edhe rreze diellit. Po gjithsesi para orës 12 dhe mas orës 3, për shkak të rrezeve ultravjollce. Por sa është kjo e mjaftueshme? Nuk është shumë e mjaftueshme për arsye se ne duhet të kemi 12 muaj të vitit jo, por për të paktën 10 muaj të vitit diell dhe të ekspozohemi në diell. Kjo është pothuajse e pamundur në klimën që e kemi ne, por të paktën në kohën që mundemi të ekspozohemi dhe të marrim sasinë mjaftueshme. Ndoshta gjatë muajve të verës nuk është shumë e nevojshme të marrim suplemente, por gjatë muajve të ftoftë të dimrit gjithsesi duhet të shtojmë suplementet në këtë rast, vitaminën D, kalciumin për arsye se kockat kanë nevojë. Po flas këtu për moshat që janë ndoshta para menopauzës në këtë rast femra edhe meshkujt që janë në moshë ndër moshën 50 vjeçare. Për arsye se në moshën mbi 50 vjeçare kur fillon veç edhe menopauza tek gruat, atëherë edhe përtitja e kalciumit është më e vështirë tek organizmi i femrave për shkak të çrregullimeve hormonale dhe për atë arsye suplementet janë të domosdoshme në dietën e pacientit si dhe në përditshmërinë e tij. Po, do thot vitamina D, kalciumi patjetër. Edhe janë dozat e rekomandueshme që janë faktikisht te gruat në menopauzë mbi rreth 1000 mg kalcium, mbi moshën 60 vjeçare, 65 mendohet edhe 1200 mg, ndërsa sa i përket vitaminës D rreth 800-1000 njësi në ditë rekomandohen të mirën çdo ditë. Po, a duhet bërë analizë të veçantë apo vetëm duhet marrë këtë dozë? Gjithsesi, ne duhet të dim edhe nivelin e analizave të gjakut, në këtë rast kalciumit në gjak, vitaminës D, disa vitaminave tjera dhe statusit hormonal, së të dim mos kemi ndonjë faktor riziku që po ndikon në humbjen e këtyre vitaminave, dhe gjithsesi duhet të bën analizat laboratorike të dim ku jemi. Ndërsa, nëse veç fillon mosha menopauzës dhe kemi simptoma apo domethënë nga ana pacientit atë duhet edhe të ordinohet edhe matja e densisë kockore e cila është metodë standarde për diagnostikimin e kësaj sëmundje. Po. Mirë, ne thamë se dhe telefonat të kemi të hapur për ata të cilët kanë për të bërë pyetje, pra po flasim për osteoporozën, 0388-600-408 dhe 600-409 janë numra tanë. Nduket se e kemi dikë në linjë, alo? Nëse po na dëgjon. Alo? Jo. Mirë, do të presim në ndërkohë, pra, po flasim edhe njëherë, po e themi për osteoporozën, një sëmundje e cila paraqitet zakonisht tek gjinia femrore, dhe atë në moshat nga 30 mund të fillojnë problemet apo kujdesi që duhet pas, kurse tek mosha 50 vjeçare veç problemet mund të jenë më të mëdha. Kështu që kujdesi i duhur, marrja e vitaminave përmes ushqimit, por edhe përmes suplementeve, sigurisht që do ta ndihmoj organizmin e një gruaje pas të 50-tave. Po provojmë edhe njëherë të inkuadrojmë dikë në linjë. Përshëndetje. Telefonuesi është në linjë, por nuk e di nëse po ka mundësi të na dëgjoj, ne veç po e dëgjoj mirë. Alo? Mirë, vazhdojmë me çështjet e tjera për të diskutuar. Cilat janë shenjat e para, si fillon manifestimi i sëmundjes në organizëm? Pyetja është shumë e rëndësishme dhe shumë e vendit. Edhe është një prej mangësive se diagnostikimi ndonjëherë është i vështirë. Pse? Quhet sëmundje heshtake, silent disease, përse? Për arsye se shpeshe ndonë dhe një problem këtë rast një thyrje kockës, pasta e kuptojmë se kemi apo s'kemi osteoporoz. Atëherë edhe kur fillojnë shenjat dhe dhimbja në kocka, atëherë mund të jetë edhe vonë. Po, pa problem. Duke që është një telefonuar që po na pret, kështu që ta marim. Alo?
është ndërprerë. Okay. E cekëm që është një sëmundje hashtake, silent disease, arsye se ndonjëherë shumë vonë mund ta kuptojmë që kemi edhe osteoporozë. Përse? Mund të pësojmë një frakturë dhe të mendojmë mos kemi edhe kocka të thyrje, gjithsesi. Kështu që për atë arsye edhe duhet me kohë të shkojmë edhe të interesohemi për shëndetin tonë edhe pa pas simptoma në këtë rast. Simptomat mund të jenë shumë të vështirë, përse? Atëherë edhe kur kemi dhimbje në shpinë, atëherë mund të jetë edhe arsye fraktura, veç ka ndodhur domethënë thyrje kockës apo unazës. Atëherë mund të jetë edhe shumë vështirë se veç ka ndodhur procesi në këtë rast i thyrjes. Mund të një ndër simptomat apo mund të themi një ndër shenja që mund të jetë identifikuese për këtë sëmundje, shpeshherë ndodh edhe nga familjari. Si? Humbja e lartësisë trupore është një prej shenjave që ne shpeshherë e vrejmë, ndoshta domethënë deri në 3-4 cm një shkurtim i një personi. Kështu që domethënë është një prej shenjave që sepse humbja e lartësisë së kockave fillon është një prej shenjave të osteoporozës. Atëherë shpeshherë domethënë familjari thotë është shkurtu pak personi, nëna apo babai. Dhe kjo është një prej shenjave që ne duhet ta dimë dhe të mendojmë se mos kemi osteoporozë. Dhe ndërsa shenja tjera më tepër është pas ndonjë problemi në këtë rast pas ndonjë thyerje. Këtu do të të fillojnë apo janë hapat e para, po? Gjithsesi, do të thonë hapjat që duhet të mjekohet në këtë kohë. Por vendisimi i popullatës të shkohet e mjeku me kohë, në momentin se mendohet dhe është se çdo grua në menopauzë duhet të konsultohet me reumatologun, me endokrinologun, me ginekologun, me fiziatrin, me ortopedin spinal nëse ka, do të thonë, por probleme veç me unaza, atëherë dhe të mendohet sa duhet apo s'duhet të fillohet diagnostikimi dhe të hulumtohet rreth osteoporozës. Kjo është domthonë të jetë me kohë, edhe pa pas dhimbje. Po, mirë, pas thyrjeve që përmendni si janë si të parat ato që ndodhin shpeshherë, po. Pacienti patjetër që orientohet tek mjeku sepse duhet trajtuat thyrjen e kockës që është bërë. Po. Çfarë ndodh tutje? Si vazhdon tutje jetese një personi tillë? Zakonisht pacienti vjen me dhimbje të shpinës, po mendoj dhe ne mendojmë edhe mosha përket ndoshta me pengesa që i ka pacientit dhe orientojmë të bëjmë një denci kockore. Nëse veç kemi osteoporozë, atëherë fillon trajtimi. Gjithsesi konsultohet edhe ortopedi spinal, sa është e mundur intervenimi apo mbajtja një korsete, e cila zakonisht është e rekomandueshme kur kemi fraktura, ortopedi spinal të konsultohet dhe të fillohet terapia adekuate e cila është për trajtimin e osteoporozës. Po s'do të thotë që gjithmonë ka thyrje, ndonjëherë ne mendojmë që një dhimbje difuze mund ta quajmë të gjithë trupit është një prej shenjave për osteoporozë. Që do të thonë një dhimbje që nuk përcaktohet ndoshta në vendin faktikisht specifik të trupit. Po, këto dhimbje a vazhdojnë pas a diferencohen në pjesë ndryshme të trupit apo vazhdohet njëjtë? Dhimbja e përgjithshme e trupit, që thot pacienti më dhem çdo nyje, më dhem çdo pjesë e trupit, mund të na shtit të mendojmë se a kemi apo s'kemi osteoporozë dhe të hulumtojmë në drejtim, nëse dhe na përgjigjet mosha e pacientit. Përndryshe, dhimbja nuk do të thotë që është gjithmonë një prej shenjave e osteoporozës. Po. Cilat janë shenjat tjera do të përveç humbjes së densisë së kockave që e përmendët, po ashtu edhe thyrjeve apo frakturave, a ka shenjat tjera të cilat tregojnë se kemi të bëjmë me këtë problem? Ne duhet, mjeku faktikisht duhet të orientoj për matjet dhe densisë kockore edhe mosha më të hershme se mosha 50 vjeçare apo mosha më të hershme se sa fillimi një menopauze. Përse, shpesher trajtimi i disa sëmundjeve inflamatore, si që është disa sëmundje reumatike tonat, që i trajtojmë një regullisht me terapi që janë kortikosteroidet, mund të shkaktojnë osteoporozë. Reumatologët në përgjithësi janë të kujdesshëm në dhënien e këtyre preparateve, të cilat edhe kanë efekte anësore, por janë të domosdoshme. Gjithmonë në trajtimin e disa sëmundjeve inflamatore, ne gjithmonë japim edhe suplemente që të bëjmë një parandalim që mos të vijë deri te osteoporoza. Po gjithsesi është një prej faktisht shkaqeve të osteoporozës si dytësor edhe banat, në këtë rast kortikosteroidet. Endokrinologët janë shumë të kujdesshëm për arsye se edhe problemet e endokrinologjike, si që është problemet e gjendrës, problemet e diabetit, nga barnat e tyre mund të kemi edhe osteoporozë dhe me kohë i orientojnë pacientët në trajtimin e kësaj sëmundje. Gjithashtu dhe problematik tjetër janë edhe disa sëmundje tjera, në këtë rast sëmundjet malinje, kanceri, sidomos kanceri prostatës tek meshkujt, kanceri i gjirit tek femrat dhe shumë malinjitete tjera. Pra arsye se edhe terapia që mirët për këto sëmundje mund të shkaktoj edhe osteoporozë.
probleme tjera apo medikamente tjera të cilat shkaktojnë edhe osteoporoz, janë edhe banat antiepileptike nga ana e neurologët, kështu që duhet të kemi gjithsesi të jenë të kujdesshëm edhe neurolog të udhëzojnë me kohë pacientët që marrin terapi antiepileptike. Çka të bëjnë në këso raste ku ka nevojë? Në këso raste, nëse me kohë orientohet pacienti, gjithçka do të jetë në një hap me kohën, gjë që e harrum të cekim për arsye se domethënë edhe porosia këtij viti është një hap para për kocka të shëndetshme. Kështu që të jemi një hap para të orientojmë me kohë, sepse gjithmonë porositë e çdo viti në ditën botërore të osteoporozës, e cila është me 20 tetor, janë porositë të cilat shkojnë në favor të parandalimit të kësaj sëmundje. Kështu që edhe vitin e kaluar ka qenë vepro për kocka të shëndetshme, vepro, domethënë bëri një hap, në këtë rast është një hap para. Dhe çka kemi edhe fotografi, besoj si kolegët nga regjia do të na i transmetojnë gjatë kohës sa ne po bisedojmë. Dhe kështu që çka të bëjmë është të orientojmë me kohë. Një hapara, pikërisht. Po, gjithsesi, dhe të orientojmë me kohë dhe të japim këshilla dhe të parandalojmë këtë sëmundje. Po, ne po kemi dëshirë që të marrim edhe telefonues ata të cilët kanë për të bërë pyetje, edhe pse deri tash e patëm pamundur që të inkuadrojmë, por megjithatë do të përpiqemi prapë që të kemi dikën nga telefonuesi tan. Po provojmë tani nëse është e mundur. Alo? Pra 038 janë dy numrat, 600-408 dhe 038-600-409. Sërish për më duke të kemi të pamundur që të realizojmë linjen. Do shta kolegët në regjivit që do të shoj nëse është dikun do një problem. Po, tani bën duke, përshëndetje? Alo, përshëndetje, Gjyshen nga Mitrovica. Edhe ne ju përshëndesim, a keni pyetje? Juve dhe mjeku në studio, po, po. Faleminderit. Saman për reshna e kom pyetjen. Po. Ta, me vamë në njëjet, do njëherë nuk më lënë me fjet, më ndëj, qëfar duhet, qëfar analizit, më ndëj. Mosha, qëfar analizit, tata, po? Po, mosha është 59 vjeqare. 59? Po. S'keni bërë ndonjë analizë apo diçka, s'keni ndonjë diagnozë? Jo, jo, analizë kom bërë për yndyrë sheqer këto nuk i kam. Për tjerat, jo, nuk kom bërë ndonjë, asë për umë, asë për reshna, diçka jo. Për kocka. Mirë, urojmë të keni shëndet mirë, faleminderit. Gjithashtu ju uroj, ditë mirë edhe ju. Ashtu, si që të cekëm, që mosha mbi 50 vjeqare, zoja ndështë ashtë edhe në moshën e menopauzës, kështu që mosha mbi 50 vjeqare, 59, kështu besoj që është vetëm në menopauzë, është koha më e mjeqe të kujdesit dhe të filloj parandalimin dhe të mos jetë vonë për mjekim. Në këtë rast, me siguri një vizit e thjeshtë dhe të mjeku familjarë, do të orientojnë ndështëta me analizat bazike, se qëfar duhet, zdo të të bëndë të gjithmonë analizat reumës, që janë dhe më thonë paleta e gjëra analizave reumatike, por të orientohet të mjeku familjarë dhe të uzohet se qka duhet. Gjithës si një konsult me reumatologën për shakë së moshës, po, duhet të jetë. Po, mjeku familjarë të ishte mirë që të bëjt anit e reumatologu. Gjithsesi, për arsye se zoja ka nevojë me siguri për një matje të dëndësisë kockore, nëse jo mjekim, atëherë parandalimi. Sepse parandalimi është një ndër faktikisht metodat kryesore dhe çka duhet të bëhet që të mos kemi, mos jetë vonë për mjekim. Po, si bëhet parandalimi? Ndoshta kjo përgjigje është si për zonjën, por edhe për të tjerët të cilët po na ndjekin. Çdo vit, domethënë, kemi këshillat nga Fondacioni Internacional. Një hapara, po, si veprojmë një hapara. Po, janë disa hapa që duhet t'i përmbahemi, të ushqehemi shëndetshëm, çka është do të thotë shëndetshëm, të kemi produktet e qumshit në tavolinën tonë, gjithsesi, domethënë, produktet që të persona që kanë yndyrë të kujdesen domethënë me produktet në drejtim, por të jenë produktet e qumshit, të jenë mishi, ka proteina, por kë mishi i bardh, mishi i peshkut janë të rekomandueshëm, për shkak edhe të vitaminës D, i cili përmbahen. Veja po ashtu. Gjithsesi veza ka domethënë shumë edhe vitamin D, kështu që edhe kalcium ka domethënë produkte tjera të cilat duhet të jenë të përditshme, siç është produktet edhe bademi, ka shumë, do më thënë nacë, gjithës edhe këto, pastaj produkte tjera janë produktet cilat mund t'i marim salatat, ka shumë minerale, salatat e gjelbërta, cilat në ndimojnë për kocka, dhe
me një fjallë ushqim të shëndetshëm, sa më pak domethënë ushqim cili ka miell, brumbra, domethënë këto karbohidratet janë shumë të dëmshme për kocka. Çka duhet të kujdesemi tjetër, ushqimi gjithsesi. Një tjetër kujdes që duhet, një hap tjetër është edhe duhani, është një prej faktorëve që ndikon për kockat të zbutura, të jo të shëndetshme. Pastaj alkooli, tjetër çka duhet të kujdesemi është aktiviteti fizik. Aktiviteti fizik është një prej hapave që duhet ta ketë secili person, domethënë të ketë në përditshmërinë e tij. 30 deri në 40 minuta në ditë aktivitet fizik, ushtrime janë shumë të domosdoshme për secilin. Një ndërtohet edhe ecja. Edhe ecja. Pastaj yoga, pilates janë shumë të nevojshme dhe të profitabile dhe të që ndihmojnë në kocka të shëndetshme. Pastaj dalja në diell, veçet cekëm 15 minuta deri në 30 minuta për shkak të përtitjes së vitaminës D, mbajtja e peshës. Çka do të thotë mbajtja e peshës? Nuk do të thotë vetëm obeziteti apo trashja e pacientit, pesha e tepërt, por edhe faktikisht pesha e dopët e pacientit ndikon në kocka më fragile, më të buta. Kështu domethënë një BMI 19 deri në 24, e cila është normale, me pas mundësi të mbahet, kishte më qenë shumë e rëndësishme. Tjetër, çka duhet të kemi kujdes në këtë rast, të mendojmë edhe për antarët e familjes, çka të shohim mos kemi nëna gjyshja, nëse kemi histori familjare e cila ka pas, domethënë fraktura pas moshës 50 vjeçare. Pasi që mendohet që osteoporoza, faktori gjenetik luan një rol shumë të rëndësishëm, edhe mund të trashëgohet. Kështu që lartësim vetëm e përmendën, domethënë që mund ta vrejë edhe vet pacienti, si dhe të jeti njoftuar se nëse merr vetëm barna për sëmundje inflamatore, siç janë kortikosteroidet, barna tjera që i përmendëm më herët, të ketë parasysh që mund të jenë një prej shkaktuarve të cilët edhe në moshë më të hershme mund të shkaktojnë edhe osteoporozën. Po. Mirë, nëse prapë kemi mundësi që të marrim dikë tjetër në linjë. Përshëndetje. Jo. Alo? Mirë, ne i përmendëm gratë, duke ditë pra që sëmundja shkaktohet më tepër te gratë. Mirë, po edhe burrat në kohë që janë të kursyer. Po, më duket se është tani në linjë, kështu që me qenë se sot linja në vështirësi, po e ndërprejmë edhe ne aty ku po mbesim. Apo na dëgjon? Shkoj. Do të thotë edhe burrat nuk janë të kursyer. Si paraqitet sëmundja tek burrat? Është procedura e njëjtë, mënyra e njëjtë apo dallon diçka? Jo, faktikisht dallon, nuk dallon asgjë. Ne e cekëm më herët një prej gjendjeve apo sëmundjeve që mund të jetë shkaktuari osteoporozës, tek meshkujt është edhe kanceri prostatës, gjë që është edhe një problematikë jo e rrallë në popullatën tonë dhe në faktikisht në meshkuj, kështu që duhet të kemi parasysh të uzohen edhe tek personat të cilët kanë sëmundje malinje për preventiv apo parandalim faktikisht apo për mjekim të osteoporozës. Meshkujt mbi moshën 65 vjeçare vjen ai limiti i cili në moshën 65 vjeçare jemi 1:1. Çka do thotë kjo? Meshkujt dhe femrat kemi një barazim. Densia kockore mbi moshën 65-70 vjeçare, nëse 200 i tash pothuajse është e njëjtë. Ndërsa në moshën 50 vjeçare siç i paraprim femrat, te meshkujt është më mirë. Por gjithmonë duhet të kemi parasysh që nëse një mashkull mbi moshën 50 vjeçare ka thyrje të kockës, atëherë duhet të interesohet dhe të konsultohet me reumatologun që mos kemi ndonjë fillim të kësaj sëmundja osteoporozës dhe të fillon trajtimin me kohë. Në botë kjo zbulohet lehtë vetëm me këtë matjen e densisë së kockave. Po, densia kockore matet me DEXA scan dhe është një metoda standarde e artë e cila e përcakton densinë kockore sipas OBSH-s, domethënë në osteopeni, fazë fillestare e densisë kockore, e cila është humbje fillestare e densisë kockore, ndërsa osteoporoza veç fillon domethënë rallimi kockave në masë më të madhe. Po, i përmende thyrjet e kockave, të thëtë këto thyrje janë të pazakonta, sepse thyrjet mund ndodhin edhe gjatë të lëndimeve dhe ndryshme. Mirë po kjo, a do të thëtë që duhet jetë një lëndim i vogël për të ardhëri të thyrje, apo vetë vetë ju? Ne gjithmonë pacientin nëse na tregon faktikisht që ka pas thyrje të kocka, ne gjithmonë na intereson natyra e asaj thyrjes, për arsye se kjo ka shumë rëndësi. Është normale që një thyrje nga një aksident, nga një lëndim më i madh, nuk do të thotë që ka të bëjë me një denci kockore të dobët. Thyrjet nga lartësia ndër 1 metër, ajo është domethënë një prej
shkaqeve që mund të jetë nga osteoporoza. Lëndimet nga një lartësi shumë e vogël. Pastaj, në një moshë të caktuar, kur veç kemi një përparim të kësaj smundje, kur kemi osteoporozë të vendosur, ndoshta vetëm një tështim apo një kolitje mund të pësoj një fraktur në një thyrje në unaza. Do më thënë, nuk duhet një lëndim i madhë, po dhe një tështim dhe një kolitje mund të jetë shkaktuar i një thyrje shumë e vogël. Kështu që për atë arsye është një smundje globale dhe është një smundje që ka kosto të lartë dhe në është një dhënë statistikore që mbi 8.9 milion në botë pësojmë fraktura brenda ditës. Dhe mendohet në gjithdo 3 sekonda është një fraktur në botë. Që është një smundje, një problematik globale dhe që duhet trajtim dhe investim edhe nga shteti në shëndetësinë e këtë rast për trajtimin e kësaj smundje e cila ka kosto të lartë. E të kënejme që përmende shtetin edhe investimin. Si është gjendja? Investimi faktikisht, sa i përket trajtimit, ne nuk kemi keq. Çka do të thotë nuk kemi keq? Se e mira është që i kemi terapit në vendin tonë, dhe trajtimi është si që bëhet trajtimi botror, se ne i përcjellim çdo vit Kongresin Botëror të Osteoporozës, i cili është mbahet çdo vit, dhe të rejat e fundit i marim, dhe këshillat dhe domethënë risitë e fundit, gjatë që e mira është që ne ato terapi i kemi në vendin ton, kosto nuk është e lirë, në të kaluarën ka qenë kosto më e lartë, por tash e kemi një, që thonë një përballje nga gjepi pacientit jo shumë domethënë të madhe, se e mira është që në klinikën ton kemi edhe disa preparate, një preparat faktikisht për trajtimin e osteoporozës, e cila është në domethënë siguruar nga Ministria e Shëndetësisë, që është përparësi po. Pacientët që janë të shtrirë në spital. Nuk do të thotë, e marrin të gjithë pacientët që kanë nevojë, të gjithë pacientët që janë të faktikisht të zgjedhur për atë terapi, arsyearse se nuk do thotë që të gjithë munden me marrë atë terapi, arsyearse se ne nuk e përmendëm trajtimin, po është një fazat e trajtimit që shkojnë nga dal nga dal deri tek terapit, në këtë rast terapin që kemi në klinik. Po, dhe tash po mendoj që duhet flasim, do të thotë nëse vesh diagnostifikohet se personi ka fillu osteoporoza, çfarë jetë duhet bëjmë? Si duhet trajtohet, cila është mënyra e të jetuarit sa më të mirë me smundjen. Në bot janë shumë shoqata të cilat mirën me edukimin e pacientit, që janë shumë të nevojshme, gjë që edhe koha e pandemisë ka shkaktuar shumë probleme në faktikisht në parandalimin e kësaj sëmundje, arsyearse se shumë shoqata dhe shumë organizata të ndryshme nuk kanë funksionuar si duhet, të cilat ndihmojnë shumë në parandalimin e kësaj sëmundje. Për këshilla se çka duhet, çka të ushqemi, ne veç i cekëm më herët dhe ushtrime dhe gjitha këto, por se kur të kemi një pacient me osteoporozë duhet të fillohet trajtimi. Duhet të analizojmë edhe shkakun e osteoporozës, një çështë më e rëndësishme. Duhet të dimë se mos kemi ndonjë faktor që po ndikon në këtë osteoporozë. Duhet të kërkojmë edhe analizat e caktuara që të dim edhe të zgjedhim trajtimin e duhur dhe adekuat për këtë sëmundje. Bana të cilat përdorëm për osteoporozë është një goa me gjërë. Duke filluar nga bisfosfonatet, të cilat janë disa terapi, qëllimi është që të ndalim këtë sëmundje, që jipen ka format të ndryshme, forma javore, mujore, tre mujore në mënyrë ampullare, si dhe vjetore ajo cila është në klinikën në ÇKUK, domethënë. Në... Kjo është ndalje e sëmundjes tat. Kjo është faktikisht terapi që ipen për osteoporozë, terapia bisfosfonate, terapia fillestare. Çfarë bën kjo terapi? Kjo terapi mund ta parandalojë po, sëmundjen në fazat hershme ndoshta. Nëse fillohet me kohë mjekimi i kësaj sëmundje, qëllimi i terapisë është që të ndalet kjo sëmundje. Nëse kemi ndalje të sëmundjes, të cilën e përcjellim me matje të densisë kockore, atëherë jemi në hap të mirë, për arsye se kemi arritur me ndalë sëmundjen, por në shumicën e rasteve kemi edhe përmirësim. Nëse kemi edhe problematika tjera, gjendje të cilat shkaktojnë osteoporozë, atëherë edhe mjekimi është më i ngadalshëm të këta persona. Dhe terapia ka mundësi të mos reagojë mjaftueshëm dhe kemi mandej terapi edhe tjera, të cilat grupe tjera të terapive të cilat i ordinojmë. Aplikohet edhe terapia hormonale. Tek ne faktikisht nuk e aplikojmë shumë, po edhe në botë njëjtë. Arsyeja është se terapia hormonale është shumë e mirë për gratë në menopauzë, por ka edhe efekte anësore, siç është edhe kanceri i gjirit. Kështu që për atë arsye nuk është shumë e rekomandueshme të përdoret në kohë të gjatë. Pastaj kemi preparate të tjera, të cilat janë domthonë në drejtim të parat hormonit,
por edhe ato terapi, do më thonë, nuk aplikohen shumë shpesh, për arsye se linja pare terapisë është bisosonatet, të cilat veç i përdorim regulisht. Një prej terapive tjera më inovative, apo më të fundit, është edhe terapia me substancë biologike, si që është denosumabi, është një produkt i cili është faktikisht përdoret tek pacientët në stade më të avancuara të osteoporozës, edhe ai preparat gjendet në Kosovë, kështu që në mënyrë private sigurojnë pacientët, nuk është në ÇKK, por e kemi dhe kemi përvojë të mirë edhe në aplikimin e asaj terapie. Çfarë bëjnë këto terapi? Do të thotë parandalojnë, do të thotë kush mundja? Qëllimi është të mjekohet, të ndalet kjo smundje, por edhe të përmirësohet të mjekohet. Kemi fazat e ndryshme, i jepen terapitë fillestare 1-2 vite, 3-4, varet edhe sa ka efekt kjo terapi, pastaj bëjmë edhe ndryshimin. Qëllimi i terapisë për osteoporozë nuk ngjecim në një terapi, por bëjmë edhe modifikime, ndryshimin e terapisë kur shohim që nuk ka rezultat të knatëshëm për ne. Po gjithsesi, trajtimi me vetëm e këtë terapi nuk mjafton, gjithsesi edhe suplementet e luajnë rolin e rëndësishëm në këtë terapi, si që përmenëm më herët, marja kalciumit, vitaminës D, për pas në mënyrë naturale apo përmes ushqimit, edhe në formë suplementare. Po, çfarë përmirësime vren për gjithsi tek pacientët? Pas marjes së terapisë, këtë thyrjet e kockave, këtë problemet. Të thyrjet e kockave, e kemi një gjendje pak më të komplikuar, për arsye se kockat, nëse ortopedi spinal e rekomandon vetëm bajtjen e korsetit, kockat do më thënë dihet që ngjiten, do më thënë, në njërë, do më thënë, naturale, dhe me korset parandalojnë dhimbjen, do më thënë, për dhimbje i vendosin korsetën ortopedike. Në disa raste, kur frakturat janë më të avancuara, edhe ortoped janë faktikisht bëjnë intervenime kirurgjike si mbushje në atyre unazave, por edhe ajo nuk jep një siguri të madhe për arsye se fraktura shpeshherë të osteoporoza janë serike. Çka do thotë serike? Se nëse një frakturë, një thyrje ne e sanojmë në mënyrë kirurgjike, mund të kemi sim të frakturës apo thyrjes së unazës niveli tjetër. Kështu që zakonisht me korset, me terapi suplementare, me terapi bazë të mjekimit, edhe trajtimi shkon në atë mënyrë, domethënë, edhe tek frakturat i njëjtë. Po. Çfarë këshilla ju jepni këtyre pacientëve? Çfarë jetë duhet të zhvillojnë të kur veç kanë filluar këto thyrjet e kockave dhe paraqitja e këtyre problemeve? A ndjejnë dhimbje? A kanë vështirë për ditëshmërinë? Në anën tjetër preferojnë që të bëjnë ushtrime, terapi fizikale, ndoshta ecje. Fraktura, faktikisht apo thyrja që është më e rënda dhe më e rrezikshmja tek osteoporoza është thyrja e kërdhokullës, dhe më dhe njëjës së kërdhokullës, edhe ajo njëjë është faktikisht invaliditet dhe pacientin e lënë të ullur në kolicë. Kjo është, dhe më dhe një thyrje që është problematike, që merë ko trajtimi për këtë gjendje, por pacientët cilët kanë, veç kanë psu, dhe më dhe në thyrje, mund të me ndimse ortopedike, si që është karroca lëvise, pastaj ndimse tjera ortopedike, mund të aplikojnë edhe ecjen e cila është e domosdoshme. Nëse nuk munden të gjitha metoda tjera të i aplikojnë, ecjen munden gradualisht. Dhe si dhe ushqimin dhe kujdesen, të dualin e djelë, dhe këto do më thënë të përgjithshme. A kanë dhimbje, a bëjnë një të fështirë këta pacientë? Po, gjithsesi, thyrja e kockës është dhimbje e madhe, kështu që po me terapi edhe kjo gjendje faktikisht trajtohet me analgjetik, duhet të jepen për post terapisë bazë cila është për trajtimin e osteoporozës, gjithsesi edhe bana për dhimbje duhet të kenë të rregullta. Pas sa kohë bren përgjithsi për mirësimet pas marjes së terapisë? Shpesher pytja është, do me thënë, fillojnë pacientët të trajtohen për osteoporozë dhe ndoshta presin përmirësim shumë të shpejt. Osteoporoza nuk shoqërohet me dhimbje dhe përmirësimin na tregon më së miri matja e dencisë kockore. Tek persona të cilët veç kanë psu thyrje, ata e vrejnë më mirë, do me thënë, që dhimbja qetësohet pak, por tek persona të cilët nuk kanë shenja dhimbje apo tjera, faktikisht na tregon dhe na informon vetëm matja e dencisë kockore, e cila na tregon që jemi në rrugë të mirë, në përmirësim të gjendjes.
Në përgjithësi, do të të bëjë rasteve të cilat i keni. Janë rastet më shumë ato të cilat shkon gjendja duke u përmirësu, apo të atill që nuk vrejnë do një përmirësim të madhë? Shumica rasteve kam përmirësim, po në asë njerë do më dhënë nuk jemi aqë optimist në këtë rast do më dhënë të presim shumë, presim më pak dhe jemi më të kënaqur ndo njerë, sepse kemi përmirësim të kësaj sëmundje dhe terapit kanë efekt shumë pozitiv dhe kanë përmirësim pacientët. Kështu që do më dhënë ka përmirësim edhe është një trend i rritjes shumë të vedisimit të popullatës për trajtimin e kësaj sëmundje, duke pas parasysh që informohen më tepër, fal medjave që është një prej metoda më të mira informuese që duhet të jenë më të shpeshta, të flasim shumë për shumë sëmundje, sidomos si që është osteoporoza, që quhet edhe sëmundje heshtake, që nuk janë të informuar popullata e gjerë për këtë sëmundje. Po, e që do mos personat të cilët e kanë veç një mosh, janë ata të cilët si që duket edhe kanë kondër shta pak më tepër dhe po e vërim se i kushtojnë vëmendje me ushqime, më naturale, me pijet të ndryshme të cilat i bëjnë gjithashtu me vitamina dhe ndoshta dhe kjo ndikojnë që gjendja tyre të përmirësohet. Gjithsesi, është knaci kur ishen moshat e shtyra që dalin e ecin çdo ditë, kjo është knaci, për arsyeza kanë gjithsesi kanë një vedisim më të mirë dhe faktikisht është trendi rritjes ky vedisim. Unë besoj që është edhe fal medjave, ndoshta edhe fal pak edhe informimit dhe të moshave të reja që lexojnë shumë dhe interesohen këtë rast për prindërit e tyre, gjyshin, kështu që është një trend i rritjes së leximit të moshave të reja dhe njoftimit për sëmundje të ndryshme në këtë rast edhe për osteoporozën. Po. A ka rasti kur personat duhet që të hospitalizohen dhe qëndrojnë një kohë më të gjatë si pasojë e sëmundjes? Sa i përket osteoporozës, ne shpesher edhe ndoshta gjatë ekzaminimeve tjera, edhe ne e zbulojmë që ka osteoporozë, por nuk hospitalizojmë pacient me osteoporozë, për arsye se edhe trajtimi nëse mirët, trajtimi një vjeçari ampullave cilat janë për osteoporozë, ato mirën brenda ditës dhe lirohet pacienti. Vetëm në rastet kur kemi ndonjë komplikim tjetër, atëherë do të thoni edhe i hospitalizojmë. Përndryshe jo vetëm për osteoporozë. Po. Mirë, po kjo terapi e cila merret, sepse e dim çdo terapi e bën një të mirë dhe bën një dëm në një vend tjetër. A ka komplikime? A ka probleme pas marrjes së terapisë për osteoporozë? Gjithsesi, shpeshherë edhe ne kemi ndoshta diskutime me pacientën, a duhet gjithmonë të bëjmë analiza? Pse i kërkojmë edhe analiza? Ne gjithmonë duhet të dimë edhe funksionin e organeve tjera. Japim një terapi dhe shohim mos kemi apo mos po bëjmë dëm edhe dikun tjetër. Kjo është arsyeja edhe pse ne monitorojmë e përcjellim pacientin edhe me analizat e gjakut. Marrja e terapisë në këtë rast edhe terapisë së bisfosfonateve ka mundësi, domethënë në kohë të gjatë, se mirë mbi 10 vite, mbi 5 vite, duhet të mendojmë edhe për një problematikë si që është një nekroz avaskulare kërdhokullës. Një problematikë e cila është serioze, por në përcjellje me analiza ne kërkojmë edhe në gjatë dhënjes së terapisë, ne shpeshherë kërkojmë edhe realizimin e radiografive që të përcjellim edhe kockat se mos popsojnë ndonjë ndryshim, që ti parandalojmë dhe ti paraprim ndonjë ndryshimi apo ndonjë efekti anësor si që japin këto buana. Cilat janë komplikimet më të mëdha të cilat vinë si pasojë osteoporozës? Është e dëshirueshme faktikisht? Fraktura, do në thyrja kockave, është një prej faktikisht komplikime më të mëdha edhe si që cika, sidomos thyrja e kërdhokullës është një invaliditet për pacientin i cili duhet, do më thënë, është jo i levitëshëm, duhet të pushoj, të rri, do më thënë, të jetë, që është një prej e kundërtaj asaj se që ka duhet për osteoporozën. Dhe rikëthimi më pas i këtyre, për shumë qofti kërdhokullës, qofti thyrjeve tjera të cilat ndodhen nga osteoporoza, rikëthet funksioni normali asaj pjese cila është thyrë njëherë? Apo problemet në betën? Nëse osteoporoza është shumë e avancuar, edhe ortopedet nuk munden të intervenojnë kër është shumë e avancuar dhe janë disa metoda të cilat disa vënd, disa jo, dhe cementimi kockave, dhe më mbushja asaj pjese, për dhe ajo faktikisht është e realizushme në disa persona, në disa jo. Kështë dhe më thonë, ortopedi spinal për atë arsye është sëmundje pak edhe multidisciplinare. A kemi një ortoped spinal mjaftushëm? Po. Mjaftushëm nuk e di, por ka. Ka. Kemi ortoped spinal, cilet me kujdes të madhi, kushtojnë shumë rëndësi kockave dhe kanë, dhe më thonë, përvoj të mirë, unë besaj dhe aplikojnë trajtimin e duhur. Po, ne po flasim edhe për ÇKUK dhe për Prishtinë, thot po në vend e tjera, në komunat e tjera, mund të bëhet trajtimi osteoporozës? Në të kaluarën, po flasë 15 vite për para,
ka qenë faktikisht shumë e vështirë, diagnostikimi jo e vështirë, po faktikisht aparat për denci kockore nuk ka pas shumë, ka pas në disa institucione private të numër të atë vogla, ndërsa tash fatimire kemi edhe në ÇKUK, dhe diagnostikimi i kësaj sëmundje, edhe pra të arsye edhe është rritë si duket edhe diagnostikimi edhe faktikisht interesimi pacientëve duke pas parasysh që kemi edhe në institucion shtetror. Kuadër traumatologjisë apo në kuadër të klinikës, qendrës klinike universitare në departamentin e mjekësisë nukleare. Nukleare, po. Ndërsa sa i përket vendeve tjera, e mira është tash domethënë kemi reumatolog në gjithë rajonin e Kosovës, edhe ka edhe vizitat faktikisht nga ana e pacientëve tek reumatologu, edhe unë besoj që me kota çdo gjë ka bërë si për parandalim, si për mjekim të kësaj sëmundje. Po. Dhe për fund krejt, cila është këshilla juaj që jep për gratë dhe për personat të cilët veç janë të diagnostifikuar me osteoporozë? Për groat, cilat, po, cilat e mira enden, po. Gjithëse, edhe e mira është janë shumë të ledzushme, kjo është shumë knaci, se tash është shumë knaci kur jenë pacienti dhe të paraprin me pytje dhe të paraprin me informata që i ka, që është shumë letësim për neve, edhe është shumë e letë edhe dhënja e këshilave dhe dhënja e trajtimit në këto kategori njerëzit, që është shumë e mirë në këtë kohë. Duhet të vizitoni mjekun edhe kur nuk keni dhimbje. Çdo grua në menopauz duhet të konsultohet me reumatologun nëse duhet faktikisht të fillohet apo të bëhet një parandalim për osteoporoz apo osteopeni. Çdo grua domethënë duhet të vizitohet edhe nga ginekologu që të shohim domethënë statusin hormonal nga ana e ginekologut, sa i përket hormoneve, a kemi ndonjë shtrëngullim nga ana ginekologjike dhe të i paraprit domethënë me kohë edhe problematikave të tjera të cilat mund të jenë nga ana ginekologjike. Por unë mendoj që jemi shumë mirë tash, edhe po vedisohen shumë popullata dhe kemi një numër të madh dhe duhet t'i paraprim edhe kësaj porosie që kemi, një hap para për kockat të shëndetshme, një hap bëni para, ecni më shumë, rini gati ushqimit, dilni në diell, aktivitet fizik gjithsesi dhe vizitoni reumatologun çdo grua në menopauzë. Po, faleminderit doktoresh për gjitha këshillat që na i ke dhënë sot për shikuesit tan. Faleminderit për juve, kështu. Gjithashtu